Nga viti 2001 deri në vitin 2013, jeta e Suad Sulejmanit nga Araçina e Shkupit ka pasuar kthesa dramatike. Fillimi i 2001-shit e ka hasur si ushtar në armatën e Macedonisë. Në kohën kur ka filluar lufta, ai nuk ka mundur të bëhet rehat në radhët e ushtrisë macedonase. Ka lëshuar armën dhe ka ikur në Kosovë, prej ku është kthyer në radhët e UÇK-s në Radush, një nga vatrat e kapluara nga flakët e luftës. Pas luftës, sërish është kthyer në Kosovë, sepse është kërkuar nga policia si dezertor nga ushtria Macedonisë. Ka qenë i detyruar të shkojë azilant në Zvicër. Pas disa viteve punë të ndryshme fizike, i buzëqesh fati në vitin 2013. Që atë herë, a i menagjon lokalin Latino Bar, mjaft të njohur në basal të kantonit Solothurn, për rruga deri te suksesi nuk ka qenë fare e lehtë. Po, unë isha në atë kohë kur domon ka fillu lufta, unë isha ushtari Macedonëve. Ushtari Macedonëve isha, dhe babën, kushënet, vëllavin, i kishtat gjitha në luft, dhe unë të haraqin, kuma në uf, dhe unë u desht me hik, për i ushtris Macedonëve, dhe u bashkan gjitha, dhe unë ushtetë qëllimtore, komtore, isha në brigadën 115 komandant mësusi në Radush, mas i maroj lufta, dhe unë erdha këtu në Zvicër, dhe me ato, në atë kohëm, na shka dezertum prej ushtërisë Macedonëve, na Lipke shteti, derisa na u dha amnestia, dhe erdha këtu na me ato fotografi, dokumenta, pranun këto azil, isha 2 vjetë azil, dhe në bas 5 viteve kur jam këthej prap, derisa u amnestum gjithë ato shka ishim dezertum prej ushtërisë Macedonë RM, dhe mas 5 vite u këthejva në Shve, në Araçin. Kështu, kam me prej atëherë, jam këtona, po në Zvicër jam këto. Babën e kam plagos në Araçin, janë në sinje ka të hukë. Vlavin e dit e kam plagu në Ljuboten, që bon masakra. Edhe unë isha, dhe mam në qetë ranon, se nuk më isha me hi kana Kumanovës, Karadokit. U bashkan gjitë në dole më në Kosovë, prej në Kosovë, u bashkan gjitë në Ratush, dhe aqe isha do më deri kur përfundoj lufta. Ndërtesa ku gjendet Latino Bar, ka peshë historike për rajonin e Balsalit. Ajo është e vjetër 460 vite dhe është shtëpia e 6 ndërtuar në këtë rajon. Për këtë arsye, gjendet edhe në listën e objekteve të mbrojtura nga UNESCO. Lokali ka ki lokal 460 vjetë, do më në kjo ndërtes eksiston dhe është ndërë UNESCO. Pa mbrojtje të UNESCO-s dhe pronari këti objektit ka prej 2013-ës e kam une dhe më ka dhonë në besim të plot. Në këtë lokal nuk guzon asë një sen me regullu ma shumë ose me prish dishka pa prezenca me pronarit kësa shpije. Për shka këtë historikut, Latino Bar në Balstal vizitohet nga shumë turist që vizitojnë Zvicrën, e veçanërisht nga ata që vinë prej shteteve me popullat latine. Ky bar është adrese preferuar e cila frekuentohet jo vetëm nga musafir të rëndom, por edhe nga figurat të njohura. Kemi musafir shumë, lokal janë shumë latinisht muzik, kemi brazilian, portugez, italian, shpanjol, dhe në Evropë, edhe na vinë edhe shqiptarë, na vinë edhe artist, këngëtar, humorist, gjitha mas shumë ti dëmonë kemi brazilian këto dhe portugese, janë shë edhe muzika e tinve. Na jera dhe festojmë ditlinje, fejesa, organizim, po. Kemi gjdo se në shka lipin, dëmonë musafir, na jemi në disponim tine. Të mbash lokal në një objekt me pesh kaq të madhe për historinë e këti rajoni zviceran nuk është pun e lehtë. Është përgjegjësi e madhe, por pronari ja ka besuar një shqiptari, jo vetëm shkaku i lëvërdisë ekonomike, por edhe për shkak se ka dëgjuar që shqiptarët kujdesin në maksimum kur o alen një gjë në besim. Ky besim është një shtysë për suatin, që të tregoj kujdes të dyfisht jo vetëm për biznesin, por edhe për historinë e lokalit që e menaxhon.